Tregu i brendshëm valutore ka mbyllur edhe këtë javë me ndryshime të vogla ndërsa vjet re forcimi i lekut dollarit amerikan raport me lekun. Forcimi i monedhës amerikane është ndikuar nga dhënat e publikuara në Shtetet e Bashkuara gjatë kësaj jave, që kanë zbeur shanset për uljen e normave të interesit në muajin mars. Sipas agjencisë këmbimit valutor liria 98 dollari blihet të premten me 94.9 lekë dhe shitet me 95.9 lekë, euro blihet me 103.5 dhe shitet me 104.1 lekë, franga zvicerane blihet me 108.9 dhe shitet me 109.9 lekë, ndërsa poundi britanik blihet me 120.1 dhe shitet me 121.1 lekë. Ndërkohë në tregje ndërkombëtare, dollari pritet të realizojë fitime për të dytën javë me radhë pas shenjave të elasticitetit të ekonomisë amerikane dhe kujdes si të shfaqur nga bankierët qendror për uljen e normave të interesit. Tregjet vlerësojnë tashmë rreth 57% shanse për uljen e interesave në muajin mars nga rreth 75% që ishin këto mundësi në fillim të javës. Indeksi që mat ecurinë e dollarit amerikan përballë shportës me 6 monedhat kryesore ndërkombëtare ka fituar rreth 1% të vlerës gjatë kësaj jave dhe po qëndron në rreth 103.4. Në anën tjetër, euro ka rënë me 0.7% gjatë javës dhe po tregtohet në rreth 1.088 dollar, ndërsa poundi ka rënë lehtë me 0.3%, pra 1.27 dollarëve. Të dhënat e publikuara në Shtetet e Bashkuara treguan se tregu i punës vijon të jetë i fortë me aplikimet javore për përfitimin e asistencës së papunësisë që ra në nivelin më të ulët në një vit e gjysmë. Edhe disa dhënat e tjera të publikuara gjatë javës treguan se shitjet me pakicë gjatë dhjetorit u rritën më shumë se parashikimet e tregjeve. Megjithatë, guvernatori i Rezervës Federale Christopher Waller tha të martën se fuqia e ekonomisë amerikane u jep politikbërësve fleksibilitet për të lëvizur me kujdes dhe ngadalë me uljen e interesave. Komendet ngjashme erdhën edhe nga zyrtarët e Bankës Qendrore Evropiane, të cilët sinjalizuan se ulja e interesave do të varet nga ecuria e inflacionit.